Voilà, il a acheté pour lui. Il est pensionné. Oh. Qu'est-ce qu'il fait? Il a pas ce qu'il fait, c'est un bon genre. Qu'est-ce qu'il fait policier, il va faire? Non. Il va faire une médaille? Non, il va faire une médaille. Et dit ce qu'il fait, c'est un bon genre. Il est vêtu, mais tu es une médaille? Oui, oui. Oui, c'est comme pour ça. Il a donné une médaille? Oui, il a donné une médaille. Il a donné une médaille? Oui, oui. Jo, s'ka më pas, dolën gjithë edhe dolën më ne. Dolë edhe unë. Se... Po pse s'ka aplikuar? Unë jam kem. Unë jam kem pse kam shkuar më lashtë se. E din se duhet autorizim. A? Jo, nuk e di. Se unë edhe nuk një gjoj se jam me diabete me të gjitha. Qëli. A din se nuk lijen policia? Ja, jam prallë më shumë vaj. Prallë politike këtu më fort. Ke aplikuar? Po çfarë më apliku? Apliku me medal me bo pasori, me horbuk. Atë pa policinë. Ha? Shkam pa kërkan. Jo, për çfarë ndumë gjibit? A kam vëra kana? Në gjithë lloj kohë janë të vdek njerëzit, pse vetëm seda? Për bileset më pak, kjo është një super rrejnë. Jo, jam të ikë në Ustarian me marrë dalek. Lea, ke marrë ke frikë se... Jo, më bëve marrë buken, marrë buken, marrë lektet marrë buken, ka që. A ke apliku për Lea? Nuk di, për të shi qatë telefoni kam. Të semaforët janë prapë. Hajë.